të hetoj në detaje çdo mjet brenda institucioneve shtetërore, cilat i dhëshë nesër, për të kuptuar masën e ndërhyrjes së parapolitikës në atakime të tilla. Nuk do t'i falet as asaj zëvend ose caktuese drejtoreshës që është ka vendosur në brëmje të heq vendimin kundrejt Klan Kosovës sipas urdhave partijake e as të tjerëve që marrin urdhra partijak për të atakuar me institucione të pavarura ose institucione shtetërore kundërshtarët politik. Letra do të mbesin. Shteti është shumë i gjatë. Ta mendojmë pak të ardhmën e vet, ta mendojmë pak dhe punën që po bëjnë, po shtetet shkojnë e vinë. Kanë shkuar e kanë ardhur. Një Kosovë evropiane me institucione të mira, të drejta, do t'i mbajë përgjegjës çdo shkeljes të tashëm, të vjetër, pa asnjë dallim. Le ta marrin si të duan, un po jap si paralajmërim të një politike që do ta shtrojë. Dhe këtë punë do ta bëjnë këtë rrugën e re. Kjo do të jetë Kosova. A po vren ju edhe në struktura tuaja partijake se njerëz kanë filluar të hezitojnë, base të shihen, deklarohen? Jo, nuk na friksojnë. Nuk na friksojnë sepse përpjekjet e tyre janë dëshpëruese edhe në pasartin që unë e kam bashkëpunëtorët e mi e kemi, jemi fare pa asnjë hezitim këtë drejtim. Pra, as na friksojnë, as kanë potencial na friksojnë, përkundrazi, po e vrej një ringjallje reaktivizim, sepse ka njerëz të mirë këtu vend, që e kuptojnë drejt nivelin e keqjes brenda mënyrës së bërjes politike në Kosovë, sa që vendosin të dalin ballë sepse i kanë dalë situata edhe më të rënda. Për ballë me një pushtet nuk duhet friksoj. Pra, një LDK gjithë 90-tat përballje drejt për drejt. Po, pra, një LDK ka përballur rezhimin e Miloševićit, një LDK ka përballur Serbinë, një LDK ka ditur të organizojë jetën më ndryshe, pra pushtetet s'na friksojnë. As këta që janë, as ata të tjerë që kanë qenë më parë, ndonëse, po themi edhe si parti politike kemi qenë më të sankcionuar këtë drejtim, kemi humbur njerëz për bindje tona politike, por kur besojmë në bindjet bazike të lirisë, demokracisë, shtetit Kosovës, veprimi jonë politik nuk është më çështje. Nuk është çështje tani atë stru kemi ne e të mbyllemi apo ta ngrejmë zërin. Edhe në qofë se jemi pak do të bëhemi shumë. Qofë se jemi shumë do të bëhemi fitus. Por, unë e di që këta në fillim janë talë me ne, tash janë në fazën e luftimit ndaj nesh, e nesër do të fitojmë ne. Si po shkojnë të konsultimet? Patet pra filluat me gazetar dhe opinionist, kom qenë edhe vetë aty, e keni vazhduar, si se thash, edhe me shoqërinë civile dhe kishit edhe me botën akademike, me universitare, diplomat. Tani, më lejo që përvësoj është i raport që mund të flasë edhe si prej percepcionit të pas takimeve, tri takimeve të para zhvilluara, me drejt kemi takuar opinionistët dhe gazetarë në takimin e parë, ishim pjesë marës mbi 20 opinionistë dhe gazetarë, një takim tre orësh, bukur produktiv, me ide të qarta, me argumente bindëse edhe kur kishim pajtime ose kur s'kishim pajtime. Një takim që filloi të sulmohej prej eksponentëve partijak të partisë në pushtet. Ka pasur shkrime si ajo e deputetës së zakonisht